Bllokuan rrugën e fshatit me makina. Këtëherë nuk po protestojnë, por po festojnë. Festojnë dalimin e përkohshëm të punimeve të koncesionerit që bën eksploatimin e tokës në fshatin Konjare, komuna e Petrovecit. I pari që tregoi për ndalimin e punimeve ishte ministri i bujqësisë Arianit Hoxha. Në seancën e sotme të qeverisë sollëm një vendim shumë të rëndësishëm për të ndërprerë përkohësisht punën e koncesionerit që bën eksploatimin e tokës në fshatin Konjar, komuna e Petrovecit. Me këtë vendim do të ndërpriten punimet derisa të merren raportet të gjitha institucioneve relevante. Zëdhënësi i qeverisë Muhamet Hoxha sot tha se ndërprerja e punimeve të firmës në Konjare do të zgjas derisa të bëhet inspektimi nga Inspektorati Shtetëror i Ambientit Jetësor. Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut në seancën të mbajtur dje solli apo miratoi një vendim për ndërprerjen e përkohshme të eksploatimit të zhavorit rrërës në lumin Qinja në zonën e fshatit Konjarët e Mesme. Ky ndërprerje të, domethënë, të koncesionit, ndërprerje e përkohshme do të vlenë derisa zgjat inspektimi i Inspektoratit Shtetëror të Ambientit Jetësor për shkak të indikacioneve të popullatës të banorëve atje që gryerja bëhet jashtë koncesionit. Ndryshe ministri i Ekonomisë Kreshnik Bekteshi në emisionin Klik Plus tha se po pret raportin e Inspektoratit të Ambientit Jetësor dhe të Bujqësisë për të parë nëse ka shkeli dhe parigullësi dhe nëse konstatohet një gjë e tillë. Tha se kontrata do të shfuqizohet më njëherë. Ndërsa para disa ditëve 10 banorë që protestuan u thirrën në stacionin policor për shkak se bllokuan autostradën pa paralajmëruar.